36. 36. 30 e gjashtë. 30 e gjashtë. Public transportation. Transporti lokal public. Transporti lokal public. Transporti lokal public. Where is the bus stop? Ku është stacioni I autobusit? Ku është stacioni I autobusit? Ku është stacioni I autobusit? Which bus goes to the city center? Cili autobus shkon në qendër? Cili autobus shkon në qendër? Cili autobus shkon në qendër? Which bus do I have to take? Cilën linjë duhet të marr? Cilën linjë duhet të marr? Cilën linjë duhet të marr? Do I have to change? A më duhet të ndërroj autobus? A më duhet të ndërroj autobus? A më duhet të ndërroj autobus? Where do I have to change? Ku duhet të ndërroj autobus? Ku duhet të ndërroj autobus? Ku duhet të ndërroj autobus? How much does a ticket cost? Sa kushton një biletë? Sa kushton një biletë? Sa kushton një biletë? How many stops are there before downtown / the city center? Sa stacione janë deri në qendër? Sa stacione janë deri në qendër? Sa stacione janë deri në qendër? You have to get off here. Ju duhet të zbrisni këtu. Ju duhet të zbrisni këtu. Ju duhet të zbrisni këtu. You have to get off at the back. Ju duhet të zbrisni mbrapa. Ju duhet të zbrisni mbrapa. Ju duhet të zbrisni mbrapa. The next train is in 5 minutes. Metroja tjetër vjen për 5 minuta. Metroja tjetër vjen për 5 minuta. Metroja tjetër vjen për 5 minuta. The next tram is in 10 minutes. Tramvaj tjetër vjen për 10 minuta. Tramvaj tjetër vjen për 10 minuta. Tramvaji tjetër vjen për 10 minuta. The next bus is in 15 minutes. Autobusi tjetër vjen për 15 minuta. Autobusi tjetër vjen për 15 minuta. Autobusi tjetër vjen për 15 minuta. When is the last train? Ku niset metroja e fundit? Kur niset metroja e fundit? Kur niset metroja e fundit? When is the last tram? Ku niset tramvaji I fundit? Kur niset tramvaji I fundit? Kur niset tramvaji I fundit? When is the last bus? Ku niset autobusi I fundit? Kur niset autobusi I fundit? Kur niset autobusi I fundit? Do you have a ticket? A keni një bilet? A keni një bilet? A keni një bilet? A ticket? No, I don't have one. Bilet? Jo, nuk kam. Bilet? Jo, nuk kam. Bilet? Jo, nuk kam. Then you have to pay a fine. Atëherë duhet të paguani gjop. Atëherë duhet të paguani gjop. Atëherë duhet të paguani qobë.